Janë bo veç me kesh. Janë bo njerëz të lodhun, ça thu moj burrnesh. Hu! E, e bërë, e qave. Nëse, me, nëse do me ditë për rima, unë rima t'i çoj. Vetëm me një fjalë, ty për tokë të rrëzoj. E shikon? Mos u kap me mu shoki, se kam histori të vjetra. Femnat e tuja i kam si me fshi letra. Si facoleta. Je. Burrëria e sodit, burrëri në rima, duken si burra, po janë vetëm, nuk janë, e mole! Qa e tha se s'e dëgjova dhe në fundit? Burrëria e sodit, burrëri me rima, duken si burra, po nuk janë trima, tha. O qa vapi për zotin. Nëse je burrë, gjithmonë përmbaju historisë. Mos ma tregon, mos ma drejto mua të Mos i kap te fjalët që kemi bo kompromis. Se burrëria nuk tregohet me ato sene. Po do vi koha që çdo gjë ta çojmë nëpër vene. Ka mundësia të gishtin kështu, jo kështu, drejt. Kujat e tu janë si shkrepëse që djegen, dalin si tym, edhe pastaj shtjepen. Kujat e tu mbaj që të gërvishtesh, kujdes mos të rrëshqasin, se të futet nër bishtes. E nëse për fjalë, unë du edhe të foli, nëse du edhe s'të foli, ta them vetëm një fjalë, e pastaj vetë nërmen, ty prap të foli. Bukur, bukur. E kështu mër Mario, muzika ime me violin, ta çoj larg e ndash çoj edhe në Kinë, çoj në Bruksel, Tiranë Sarandë, du me shku me taku Andin, me bo pak propagandë, je. Në Lushnjë është, a, Andi. Jo, jo, Andi është në Sarandë. Po, po, Lushnjë jam unë, pa merak. Jo, jo, harrova të ngëtrova. S'ka problem. Do shkojmë në Lushnje me sjell pak breqet, të shikojmë ca burra që janë fuqishëm me grunë e vet. Të t'jap duartrokitje për këtë. Këtu po. Të shikojmë ca burra që nuk dinë më përballë, e marrin grunë, ta nxjerrin përballë. Mos të zëjmë vend të futa brenda njëra tjetrës. Je. E ke gjetë fiks. Unë jam ai që përballem dhe vetëm. S'ma nin nëse i kam fjalët që treten në letër. S'ma nin nëse i kam fjalët, më mbështesin, s'më mbështesin. E kam publikun jashtë, që krejt këto jashtë do i qesin. Kam ardhë për show edhe show do baj. Ndahemi vetëm edhe pse s'ka ça baj. Por gjithmonë me mbështetje, pak me ngacmu. E kam përdor matematikën ashtu si unë du. Matematika jeme ta shumë i ka bezdis. Po mundohen disi si me bo kompromis. Po mundohen disi se si me i prish. Po fjalët e tuja janë shumë pis. S'u lodhe? Është fap. Unë asnjëherë nuk lodhem kur kam energji. I marr këto njerëz si me i çu n'Turqi. Ju jap pak rroga që me bo pushime, se i ka kap pluri e i kanë ngel thërrime. E kështu më Mario. Shumë më gjikë, shumë. Ha, ha, sa gjana të bukura.